Kur mandati po i shkon ka fundi, kryetari Prishtinës përparim Rama njërin prej premtimeve më të mëdha zor që mund të realizoj. Fjala është për sallën koncertale në Prishtinë shumë kërkuar dhe nevojshme për komunitetin artistik, ndërtimi të cilës as nuk ka filluar. ATV-ja muaj më parë kishte raportuar se ndërtimi i sallës koncertale dhe muzeut i arteve mund të zvarritet për shkak të masave të bashkimit evropian ndaj Kosovës. Kemi pengesë në këtë rast, pra të sallës koncertale dhe galerisë arteve janë masat që ka vendosur bashkimi evropian në rastin konkret ndaj qeverisë së Republikës së Kosovës dhe deri në heqjen e tyre, këtyre masave apo sanksioneve siç po quajnë, atëherë kemi të pamundur që të vazhdojmë tutje me këto projekte sepse janë të varura kryesisht nga fondet e bashkimit evropian. Donacioni bashkimit evropian për këtë projekt në vlerë prej 15 milion euro tashmë është pezulluar. Por ky nuk është projekti vetëm që ka mbetur peng nga fondet e BE-s. Thuhet se dëmi, sipas disa kalkulimeve që janë bërë, është mbi 40 miliardë euro. Shumë projekte që kanë qenë planifikuara më financuar nga Bashkimi Evropian nuk janë financuar për shkak të sanksioneve. Një nga këta është për shembull edhe vendosja e filtrave për termoelektronat e Kosovës. Domethënë është projekt ka qenë projekt i gatshëm, mirë po për shkak të sanksioneve dhe kjo është vanuar, prandaj edhe jemi të dëshmitar se sa ndoqje vazhdojnë termocentralet e Kekut, mungesë këtu në projekte. Ka dhe projekte tjera infrastrukturore. Që nga qershori viti 2023, qeveria nuk ka treguar numrin e projekteve të cilat ndikohen nga masat ndëshkuese të bashkimit evropian. Masat ndëshkuese krahas suspendimit të vizitave bilaterale përfshin daljen e programit të fondeve për Kosovën nga IPA. Ndërkohë më shumë se 62 milion euro është vlera e përgjithshme e mjeteve financiare që BE-ja u zotua të ndajë për Kosovën në kuadër të instrumentit të paraantarësimit IPA 3. Një pjesë e këtyre parave janë të dedikuara për përmisimin e mjedisit, infrastrukturën për trajtimin e ujrave të zeza dhe energjinë e gjelbër. Teksa ekzekutivi kosovari cilëson të pa drejta, zyrtarisht, akoma nuk dihet kur do të largohen masat, megjithse ka pasur raportime se para vjeshtes nuk ka levizje.